Me të njëjtën vendosmëri si në ditën e parë, studentët e universiteteve të rrethave vijuan protestat. Nxënësit e Universitetit Ismail Qemali në Vlorë u mblodhën në ambientet para godinës së rektoratit. Për një orë ata kërkuan plotësimin e 8 kërkesave. Mblidhemi gjithë dhe protestojmë. Në shkrim atje mblidhim bashkë me ato pas se do protestojmë. Me studentët e godinës. Pra ato 8 kërkesa që kemi të Ministrisë Arsimit. Edhe protestojmë gjithë bashkë. Të jemi gjithë një zë. Si jam as me PD, as me LSI, me as kënd. Jam me të drejtën time. Jo, po për çfarë jam dakord se e pa dhe vetë që ai tha, dua dialog, ndërkohë aty nuk dialogoj as pak, thjesht foli vet, bëri thjesht një monolog, kështu që më pas studentët marshuan drejt sheshit të flamurit. Ata u ndalën në rrugën transballkanike ku bllokuan për disa minuta lëvizjen e makinave. Studentët e Elbasanit bllokuan mesditën e kësaj të mërkurë autostradën Elbasan-Tiranë. Ata ulën në mes të rrugës në afërsi të Bradasheshit, duke penguar kalimin në të dyja anët e saj. Studentët mbanin në duar flamurin kuqezi, ndërsa kënduan edhe këngë patriotike. Të rinjtë bënë thirrje kundër sistemit aktual arsimor dhe kërkuan ndryshimin e tij. Për të shmangur incidentet dhe për të mos krijuar kaos në trafik, policia monitoroi protestën, por nuk ndërhyri për shpërndarjen e saj. Studentët e Korçës së bashku me 500 nxënës të shkollave të mesme marshuan në disa prej rrugëve kryesore të qytetit. Ata bllokuan aksin kombëtar Korçë-Kapshtic-Bogradec. Protesta u shënuan edhe në Gjirokastër e Shkodër. Me pankarta në duar, të rinj kërkuan plotësimin e kërkesave.